Hajde shkon edhe dy. Qa po do, rane? Super, deri tash. Ka dikush him mrena se ka pas ditën e mirë. Kur him mrena ashtu një ja besë s'pënina mirë me ushtu, veç që ta sa me thonë. Ma la rezistencën pak ma të letë, Pak mirë a kanë shatë ushtrimet me rezistencë. Tash ja nisi më rënu staza. Po vjeki doshtën, s'ka ka qaq e letë sa po duket. Ata thamë, ne keq të ushtrime që i bonëm në atë tash, krejt klientët i bojnë ka 15 deri 20, si një ushtrim. Pa një dhe s'ka kom kënë fort fort largë, ha? Mirë. Na tha dhe trajneri mas i ke i mirë. Pak i rrep, s'jena po më ti, po kena vendos më rikthy me një epizod Tony Trains. E Tony Trains është një koncept që kërkon me promovu sportin sa ma shumë. Në epizodin e tretë, kena vendos me thirrë Erletin edhe kena vendos me bu pilates. E të mirë se edhe. Qysh je? A je mirë? Qa kemi na bu sot? Ti excited për sot a ju? Dhe excited sa dush. Super. Veç të kqyrim qysh po shkojmë. Okej, a ta shpjegoj pak punën e reformer që është? Po, Tash pjesë bazike që shme përdorim. Shtrati, lëviz para mrapa, para mm -hmm. vete një shtrirë, edhe kam t'i vendos në footbar. Ka rasti ku i vendosim edhe durt. Tash zakonisht fitness na shkojmë me pesha, po, vendosim peshën, ngitim pesha. Këtu e kena me rezistencë. E kena tri lloje të rezistencës, të kuqen ku e kena të fort, të kaltën e kena masatare, edhe të bardhën e kena të lehtë. Tash vare për i muskujt që shi ngarkojmë na vendosim edhe rezistencën. Mënyra më sigur për me vendos rezistencën e ki, ka për rezistencën këtë mënyrë, e vendos edhe largon. Okej. Tash, kena stopperin poshtë ku kjo e ndalon mos më përplas mekanizmin. Njëjtë edhe s'kon fitness, kur e bën tërheq cable, e ka një stopper që e ndalon, mos më përplas, njëjtë edhe këta e kena njëjtë mënyrë. Edhe shtrihesh poshtë. Shputa dhe i kim në footbar. Shtrihesh rahat, tosh gjem pozitën ku je rahat. Gjithmonë mundohu shpina me të nejt afër shtratit. Mos më ndrish shpina për shtratit. E angazhon pjesën e abdomenit, muskujt, edhe angazhojmë tash quadricepsin. Mesin e shputës i kim footbar, shtyje veten, lëron frymën, edhe kthehesh poshtë me frymë. Shkojmë bashkë, hajde. Edhe kthehesh. Ne. Lëron frymën, me frymë 2. 3. Gjithmonë punon muskujt e barkut. 4. Kjo ndihmon shumë me të nejtë ty shpina afër shtratit. 5. 6. Ma la 7. rezistencën pak ma të letë, 8. 9. 10. Hajde edhe 5. 1. Të kete kena pjesë të warm-up. 2. Veç ta mësu pak muskujt. 3. 4. E fundit 5. Super. Okej, okay, nxejmë pak edhe pulpat e komës. Okej. Vendosi gishtat e komës në footbar, shtyje veten, kam drejt edhe veç i lëron themët edhe ngrit. Poshtë lart. 1 2 3 4, super. 5, me frymë liron frymën 6, barku punon gjatë tërë kohës 7, 8, me frymë me hun, liron frymë me gojë 10, 1, skur kur vrapon, 2, marrë frymë me hun, liron frymë me gojë 3, nëse me frymë me gojë 4, lodhesh tepër shpejt, 5, 6, 7, hajde edhe 3, 8, 9, edhe fundit stop 10. Shkon poshtë me trup. Okej, kandi, 90 shka prapërsisht, mos me të ngri shpina për shtrojës, për shtratit. Poshtë e lëron frymën, e lartë me e frymë. Sa me shku poshtë, ke varë për individit. Me rëndësi është mos me të ngri shpina për shtratit. Ah, okej. Poshtë edhe lartë. Shkojmë, prap. Poshtë, edhe lartë. Tash relakse e qafën, çoj kokën shtrat. Edhe vazhdojmë poshtë. Edhe lartë. Vazhdojmë poshtë. Lartë. Prap, poshtë. Lartë. Edhe njerë, hajde poshtë. Edhe lartë. Një të punu me muskujt hamstring për funi ma shumë. Okej, tash. E vrej. Prej këtu lartë, shkojmë rreth, hajde. Aha. Rreth, me marrë kontroll trupin. Ne. Veç E, mos të stash bojna, ja nisi- mos të bojna shpakën. Stash ja nisi më rënu staza. 2 3 Ta shtru pyetja sa me shku me këmanash, po sa më anash më efektive. 4 Dikush i ka muskin ma zgjatë, mu me shku ma lehtë, dikush i ka muskin ma shkurt, Shkon pak ma edhe shkurt. shkon ma shkurt, normal. Hajde shkojmë edhe dy. Qa Qa po duhet, nane? Super, deri tash. Edhe njëherë. Edhe stop. Ta, shumica moshkë që të vinë, kur vjen puna me dur, e kam favorit. Me Po, dur. e kuptueshme. Poshtë, edhe lart. Veç pak. Që të? Poshtë, shtym poshtë, liron frymën, e lart me frymë. Që kjo është. Okej. Shkojmë. Që të? Bravo. Ne. E kap edhe pjesën e barkut. 2. Muskujt e krahut. 3. Poshtë lart. 4. 5. 6. 7. Ushtrimi i dytë, anash me krah. Varet, apo do me kap deltoidje ma shumë, apo do me kap lats. Nëse dën lats, dush me kthy shuplakat edhe shtyn poshtë. Nëse dën deltoid, kthej shuplakat paralel edhe shtyn kthen. Hajde të shoh. Një. Dy. Super, në deltoid i ka punën. 3. Hajde për një 5-5, kombinim. 4. Bravo. Lats tash. Kthej edhe pak shuplakat. Që të? Super. Tash i kap në lats direkt. 5. Barku punon gjatë tërë kohës. 6. Me frymë mushkri, liron frymën, hajde. 7. Shtyn. 8. Hajde dhe 2. 9. Edhe njerë. Edhe stop 10. Dur drejt, anash me frym, shtyn liron frymën. Me kap edhe muskli pektoral gjoksit, hajde. Që të? Edhe shtyn. Një. Shtyn. 2. 3. Me frym, shtyn, liron frymën, hajde. 4. 5. Bravo. 6. Sigurisht kjo shtu më herët. A, po latës duhet, jo. Duhet kjo shtu më herët, se ke kallzu. 8, jo është gati. Mërë në thash ma kap. 9. Edhe fundit, hajde. 10. Hajde shkon triceps tash. Bryla në shtrat, shtrin edhe Okej. lakon. A, qëto? Yes, që kjo është. Shtyn edhe kthen. 1. 2. Shtyn edhe lakon. 3. Bravo. 4. Gjithmonë e kena parasysh që shpina shtrati afër. 5. 6. Shumë mirë. 7. 8. 9. Hajde dhe 5. Ku ju, më qëfar? Hani për ty, ti si nin, hajde. Një. Dy. Me frym, liron frymën. Tre. Dy të fundit. Katër. Edhe fundit. Stop 5. Hajde, ushtrimi i Ronaldos që i thoja na instruktorët. Dhe kena po Ronaldon të e bo qëto ma shpesh. Një. Dy. Kap muskujt e krahut, barkut, kamt, shpinën. 3. E që të pjesë ku duhet na i lëdh ti fshina. 5. 6. 7. Hajde dhe 3. 8. 9. Edhe fundit. Stop 10. I lakojmë gjujt, shpina nuk lëviz. Lakon pak brylat, me angazhu tricepsin, me angazhu muskujt e shpatullat, edhe angazhujmë tash fundin e barkut ma shumë. 3 sekonda shpatull triceps. 4, që kjo është. E ndini edhe quadricepsin. 5. 6. Nëse do me bëhet ma interesant. 7. Kur shkëm rapa, Ja, ma interesant dhe në te. 8. Push up. 9. 10. Edhe 2. Red power se ma Pak pauzë. Mirë je? Publik i doshtën. S'ka ka qa që letë sa po duket. E le thesi. Na më të TikTokat, të i qitë do foto, do poza, interesant, të kesh, të bëj gaz, të pi të qaja, do sene. Po qartë, sa është, s'është realiteti heq, ke ndryshe është. Bare për klasë, për një me. Ki klasë ku mush me punu ma shumë forcë, strength. Na që kombinojmë, e bojmë, punojmë strength ditën, Punojmë kardio ditën, që i shtim ma shumë ratë e zemrës me shku ma nalt, që na vyna, e një herë një javë gjithçysh me pas një kardio. Edhe ditën e tretë javës punojmë ma shumë core, fokusojmë ma shumë te pjesa e shpinës dhe pjesa e abdomenit. Çdo ditë këtë muskujt e trupit në funksion. Po qysh e ndajmë një specifike që tregova që ashtu shkojmë. Okej? Okej. Mundohem me nxjerr më të mirën e personit, me qenë trupi edhe ma fleksibil, po edhe i qëndrueshëm i fortë. Okej, Qëto e patëm pak si gjysë push-up, sa? Si gjysë push-up. Okej. A po shkojmë 5? Hajde. Shtyn, gjysë push-up, edhe ngritesh. Edhe ngritesh. Një. Dy, kur kthehesh i lakon gjujt. Bravo, me ka fundin e barkut. 3. 4, edhe njëherë. Edhe stop 5. Edhe pa më kishtë ushtrime që i bonëm në atë tash, krej klientët i bujnë ka 15 deri 20, si një ushtrim. Pa në dhe, s'ka këmë fort fort largë, ha? Mirë. A ka pilates seancat pushimi kështu të shkurta? Së dasha me cek. Seanca që i kena pushimit që e mbajmë, na shta 3-4 herë, gjatë këtë kohës që e mbajmë klasën, 5 minuta shkon klasa, 3-4 herë ka 10 sekunda 15. E sa zgat një workout? 55 minuta. 55 minuta. 55 Prej minuta. aty në 55 minutave, do më thënë, Llogaritet 1 minut maksimumin ndame gjatë klasës i bojmë gjatë maksimumin pushimit. Shtrihesh poshtë, tash. Poenta është kur punojmë trampolin, mos me të ngriti shpina për shtratit. Okej. Qa është problemi kryesor, taj më dhin shpina ma vonë. Shtrëngojmë barkun, me stabilizu shpinën, du shtrat, kemo shkëput edhe kemo kthy. Edhe kthehesh. Që kjo është? E tash, kur punojmë me trampolin, nuk ndalim i heq, derisa kym këtë ushtrimet. Para mendoj me trampolinë tu punu, pa ndërprerje dikon 20-25 minuta. Kur s'no është, që non stop i lëvizje. Po s'ka njëta lëvizje gjithë, kuptohet, po e ndryshojmë ushtrimet. Çdo 10-15 përsëritje na e ndryshojmë. Tash, po shkojmë me një këmbë. Mund është me zgjedh njërën këmbë mbledhën, që është ma lehtë, ose ngrit lart drejt. 1, 2, 3, nuk është e rezistenca në trampolinë, me rëndësi, 4, po kontinuiteti i lëvizjes, 5, s'koj të dalë me shku jogging, apo, 6, Po, s'po të me shku sprint, 7, se mas 500 metrave lodhesh, 8, po po të me shku jogging, 9 me shku 5 km, 10, hajde ndroje këmbën, shkoj me tjetrën. Edhe që kjo është qëllimi i trampolinës, 2, me maj kontinuitetin e lëvizjes, 3, me minuta të thonë. Ma mirë a kanë shatë ushtrimet me rezistencë. Me rezistencë ka do, ma shumë të i pëlqen. Hajde, po shkojmë zgjati dinamike, shtym. Ata është i kopin pak edhe krat. I kopin pak edhe krat. Shko me durë anash sikur ne. Shtym veten, shty edhe me krah. Qaja. Shputën tokë, shtyma mrapa edhe pak. Hajde, shkojmë edhe njëherë. Shty, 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 e që kje po. Na, bodybuildera Vazhdoj. me kardio dhe me zgjati pak problematike. Po se si e ka ta cakun e veç, ka dë. Hajde edhe dy. Shtë Edhe edhe një dy herë. edhe dy. Po më do këtë zënë Maje. kur punoj me klientat mi. Po, a pe din qa hekin bile? Po edhe Kur e dy du edhe dy dy. ku që s'janë, ata do thonë shpirët, garant. Ata do thonë, au ku dera dalë jashtë ma shpejt, garant do thonë. Ktheu nga dalë. Elton, ç'tu dok? E lodhshme. Bënëm një përmbledhje e bënëm. Unë me përfshi edhe cardio, edhe me punu mobilitet, me punu stretch, edhe strength me punu, pa e edhe ato. Po. Por, kështu që me prezentu sa ma shumë se çka Mu Pilates më ka duk gjithë atraktive me provu, po masi të provojsh pe vresh edhe ma shumë sa atraktive është. Mu më pëlqej shumë, ke një seancë tepër e mirë. Super. Nashta edhe trajneri masi ke i mirë. Pak i rrep, Pak. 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 Pak, po mirë, super, mu më pëlqej. Ke ish kun diçka që kisha pas qef me provu, apet. Gjithsysh, po të prap. Ti e din edhe vet, mbas punës tënde, gjë mund të me nxjerr më të mirë e klientit. Po, normal. Edhe na një si trajner, ti e teston, e vren, bazë me mika e fytyrës, qysh reagon edhe klienti, qysh e përballon ushtrimin, qysh reagojnë muska, për dridhen ajo, për më për mbajt pozitën e duhur gjatë ushtrimit, qështu edhe lexojmë edhe na klientin dhe çasë mënyrë më me normal. shty. Ka dikush him mrena se ka pas ditën e mirë, kur him mrena ashtu një dhe ja besë s'punina mirë me ushtru, veç që sa me thonë. Po të është ti të motivu, të motivu, e vren që për me nxjerr më të mirën e vet. Po, normal. E qa është puna e trajnerit që neve na bën mu dallu? Po, na për sa ata mundohen sa më shumë me promovu sportin, se sporti është terapi tek e fundit. Normal, edhe për trup edhe për mendje në njëjtën kohë. Faleminderit shumë. Unë faleminderit Kene shumë. E shihemi kësaj për të mira. Gjithsysh.